Historia e aferës së fishekëve shqiptar për Afganistanin nxori në pa një zinxhir të errët ndërmjet trafikantëve të armëve, zyrtarëve shqiptar dhe dyshimeve për dieninë e palës amerikane. Në qendër të saj ishin Efrahim Diveroli dhe David Pakuz, dy të rinj amerikan që përmes kompanisë AYI siguruan një kontratë shumë të madhe nga ushtria amerikane për furnizimin e ushtrisë afgane me municione. Për të realizuar këtë operacion, përdori si hallk ndërmjetëse sekserin zviceran Heinrich Thomet dhe kompaninë Evdin në Qipro, që blinte fishekët nga Meiko në Shqipëri e më pas ia shiste AYI. Problemi i madh doli kur u zbulua se një pjesë e municionit ishte prodhim kinez, gjë e ndaluar nga kontrata. Për ta fshehur origjinën, u vendos ripaketimi i fishekëve në kuti të reja kartoni, duke hequr shenjat kineze. Në këtë skem hyri biznesmeni Kosta Trebicka, i cili fillimisht mori përsipër paketimin, por më pas nisi të dyshonte për palishmërinë e operacionit. Ai njoftoi përfaqësues të ambasadës amerikane, por sipas dëshmive nuk hasi shqetësim serioz. Kur zbuloi edhe fitimet e mëdha të sekserëve dhe lidhjet me zyrtar të lartë shqiptar, Trebicka mbeti jashtë loje dhe u kthye në një dëshmitar të rrezikshëm. Afera mori përmasa ndërkombëtare pas investigimit të New York Times, hetimeve të FBI-s dhe akuzave të ngritura ndaj drejtuesve të AYI. Emra të rëndësishëm të politikës shqiptare u përfolën si të përfshirë, ndërsa mbi diplomacinë amerikane ran dyshime për tolerim ose fshehje të origjinës së municioneve. Vdekja misterioze e Trebickës dhe tragjedia e Gërdecit e thelluan edhe më shumë hijen e skandalit, i cili mbetet një nga episodet më të errta të lidhjes mes korrupsionit, trafikut të armëve dhe politikës.